Vllaznia do të kërkojë fitore ndaj Kukësit, kështu shpreh trajneri i vllaznisë Armando Cumu në prag të kësaj përballje. Se kënaqësia e Kukësit, mendimi është natyrshëm për rezultat pozitiv, ku patjetër që do të synojmë për ta fituar këtë ndeshje. Pamërsisht e di se nuk është lehtë, pasi kemi përballë një ekip i cili pretendon seriozisht për të dalë kampion. Megjithatë, edhe ne kemi mundësitë tona, potencialet tona, losim fushën tonë dhe do të bëjmë maksimumin për ta fituar. Tekniku Cumu nuk shprehet i kënaqur me merkatun, duke qenë se nuk kanë ardhur lojtarët që ka pritur, mes të cilëve edhe Liz Bakaj, duke qenë se klubi nuk ka mundësi financiare për t'i përballuar. Natyrisht që merkatu i janarit ishte i vakt, duke pas parasysh që kundërshtarët pothuajse gjithë, jo gjithë, deri Korabi ka marrë 2-3 lojtarë të paktën shfurcu. Pjesa tjetër nuk duhet përmendim më tepër, ka ekipe që kanë mballë 11-3 ndoshta, krejtë siç është ekipi i Laçit. Gjithatë na nuk ishim absolutisht aktiv në merkat. Nuk presa as edhe një dhuratë. Për mendimin tim, përderisa s'jan bë deri tash nuk kam çfarë presa as edhe një dhuratë. Po atë dhuratë shumë mirë para dy ditëve me një lojtar shumë cilësor. Gjithatë ka qenë mundësitë e klubit. Po shumë e thjeshtë Elis Bakaj, besoj se gjithë e njihni, nuk ka nevojë për ta bërë prezantun. Lojtari i cili ka kontribuar jo vetëm tek ekipi i Tiranës shumë mirë, por edhe tek ekipet kombëtare, kështu që ka shpreh dëshirën për të kanë i gatshëm këtë katërmujor të paktën këtë sezonit, megjithatë është e pamundur për ta mbluar në aspektin financiar tij. Trajneri Cumu dha edhe një lajm tjetër, firmosjen e mbrojtësit Moleno, edhe pse ai vetë si trajner nuk ka qenë dakord dhe tregon se është një vendim i drejtuesve. Tashmë kanë bën fakt të krym që do të jetë pjesë e klubit. Natyrisht unë si trajner kam luajtur mendimin tim dhe vazhdoi të rrij atij mendimit. Nuk e kam pa si një mbrojtës të mirë fillt, pra nëse ka arë për mbrojtës majtë nuk e kam pa për një mbrojtës që kryen detyrat e shtëpisë, që do të thotë mbrojtje. Megjithatë ka disa cilësi të mira, përsa i përket momenteve kur ka topin kam, dhe drejtuesat kanë vendosur që mund të na vlenë në momente të caktuara, pra nuk e kanë quajtur blemje, por e kanë quajtur si një alternativë. Vllaznia do të luajë të premte në orën 18 ndaj Kukësit, ku kërkohet fitoria.